Po du më ndalë dhe njerë të këdasna, sepse kërë keni pas dasmen, pas taj ne u takua me dhe me Shaun, gazetare e emisioni që ka realizuar dasmen, dhe thajmi knaqë shumë. Parvarsisht që ka qenë punë edhe ne kemi shiu shumë dasmen, shumë që për ju si emocion si ishte? A e planifikua ata shtu, a e keni shiu shumë dasmen? Sepse thonë zakonisht çiftet nuk e shijojnë shumë, po ju e kompaq që e keni shiju realisht. Na e kena shiju maksimalisht. Okej. Na dhe as nuk e dina çfarë ka pas me hunger. Kur që e dina çfarë menu e kena marrë më me hunger, s'kena hunger kur gjë. As me pi. se çat shumë jena kon diçysh të kthy, të u gëzu, të e shiju momentin, po normal edhe njerë, se kanë bo... Pa tjetër. E kanë bo, të me thonë, felja, ma ato ju kanë për neve, zdi, që shmoj nga këthy, ama tash, onë e më dorë së më zbëj, tash e di që të tjertë, e di që kam e bo. Duhet me shku, duhet me shku. Gjëtë okay. Ama u kanë shumë dorë së me lizeqme, u kanë një dorë së më shumë... Me shumë musafir? Po, me shumë musafir, edhe u kanë me musafir duhur. Mm-hmm. Jon kon njerë që i kena pos chef offer, kam po gjithë shka për me kon atë pjesë e dorës më stonë. Kështu që veç edhe mos me pas pos heq atmosferë, veç njerë që e kanë mundësu, e kanë marë, do me thonë, pushimin, ose nështë e kanë reziku edhe punën, mm-hmm. veç për me ardhë. Mos me mungun atë natë. Mos me mungun që atë natë, o kon për mu bëllë, po edhe plus shtesë që aso jo kon i natë e paharushme. Okej, okay. Zakonisht dojnë alisë që vajzat këtë martonë mërziten pak. Mm. Për dalën për djenëve, ke për jetu pak te emocionalisht dobet? Mos, po normal, është, zdi, dëshysh, onë ku menu, se edhe ku më bashkëtu ma për para me urimin, ku menu që është, ketë njëjtë, atë më fështash e ki një ono, se je martume, nuk është edhe bashkë ashtë, se tash është pak ma ndryshe, edhe tash edhe banesa jonë, është normal shpia jonë, mm. po apet si apet kër shkojmë Belgjikë, A dhe ki pak, a? Si mu i mjoltit. ja, është normal. Zdi, është për gjitho femen e fështirë, në është edhe për djem, unë e djollë nuk jam veç është për gjitho... A është e fështirë për djem? Tregon mu se unë nuk e di, për gaditë e mu. Po ta është na pak situata ma ndryshe, se na kena pas shitu ma heret, edhe Nuk ka qenë shumë e madhe, sepse e keni ditë si ndjenjë. Nuk e kena pas këtë eksperiencen me thonë, tash Alisën për marë për herë të parë në shpe, po jetojna bashka. Që to janë pak të senet që janë pak ma ndryshe, që të ndryshan jeta, që jetan me dikon tjetër tash një shpi. E të na, do me thonë veç që jena martu, të na nuk ka ndryshu edhe shumë me thonë, normal, pak... Ja, ta është një nga burë e gruqëkja, në katë të është të vetë, ja. Jena burë e gru, fix. Fix, ta është edhe frenë së shpejti. Për djanë shumë ndryshoj ka shumë. Nuk ndryshon shumë, edhe jetë arjo dhe mishë vazhda. Unë e goti të kojtë, fanë jo, shumë për ndryshon këja. Okej. Fotografit i keni shumë të bukura, po kush është personi i tretë që realizon fotografit, sepse shumë i të fotografit e li dhëtë, që është realizot? A është një fotograf, një shok, një shoqe, si realizon një Alisa? Jam shumë kurios për këtë pjesë. E kena një punëtore. Okej. Okay. Edhe... Dinë me fotografua. Dinë me fotografua, shumë e mi. Okej, e kuptova. Edhe është kështë të amën si shtog e hollë. Okej. është një shtog. Okej. është një tripod, e morëm gjithkon me vete, edhe panjohet, bëhat e vogël, bële gjithdo kënter creator ja propozoj që ato morë, se për me që ajo pështon. Pështon, okej. Edhe për fotografi edhe për video, a? Po, edhe për video, edhe për fotografi. Normal, ajo nuk lëviz, po rrinë një ven, po apet si apet është një farë shtylle shumë e madhe, se po mund është bili me bo foto pa e marë gjithë mund dikon me vete, se në fillim unë e këmë bo, mi ka bo mami, mi ka bo vlojem, babe, gjithë mund këtët familjes, jenë kanë të angazhum të një konë urime, të një urime ka thënë ja. Që të mo. Okej. Ka një herë shtoga ma mirë për qëtë. Se sa do në një rritë, asa ti e bon që shdo në tjerë dhe pas taj mi që klikon. Okej. Po të më këtu vetëm edhe pak tek Big Brother. Një eksperiencë tash që ka qenë shumë e bukur për ju, rrimi tha që nuk ka zgjatur dhe shumë, po pavarësisht njerëzit për atë sa ka zgjatur kanë krijuar shumë simpati për ju, sepse ka audienca ndryshme që nuk janë TikTok e Instagram. Shohin vetëm televizor, pastaj prej parë janë ftuar me juve. Kur ktheheni mbrapa, se kujtoni gjithë atë eksperiencë, Alice? U konë normal shumë e mirë, u konë e veçantë, unë e për veti shumë e kom, jëmë konë adhuruse Big Brotherit edhe jëmë hale. Edhe për mu konë normal
si ëndër me kon atë, se kom thon wow. Oh god, atë fishon televizor, tash jo mone, çysh është? Normal, u kanë edhe i pore, nuk e dit, edhe jena kanë edhe shumë matri. Edhe nashtë krejt senet nuk i kena kuptu, nashtë dikush e ka pos një sen me qëllim të keq, e ke marrë të mirë, ose ndryshe. Po, me, kështu me tregu është një eksperiencë shumë e mirë. One e menoj gjithmonë pozitiv, jashta atëm veç a ka ndodhë negativ. Po, besoj që qajo është krejt pozitiv për mu, se edhe më ka bo tani me ndryshu pak se njere. Normal, mi këshyr. Gjerat pak ma ndryshe, po, po që është funksionojnë personalitete, po, po, sepse po. Një travalje kemi shumë kolaj me këtë duatrim. Po, qashtu. Duatrim, s'duatrim, Big Brother është komplet tjetër po, tema, është eksperiment social edhe me vetën, jo vetëm me të tjerët. Qashtu, shumë është e vërtet, edhe besoj që është shumë edhe një eksperiment psiqik, se duhesh me menu një fjallë që ta thot i kësh, për në me, nështë e 10 herë. E për shumë, nësë kena dit me bo qatë sen, po edhe pëse s'kena dit me bo qatë sen, unë besoj që edhe njerës ka posë që nga ka ndosh një vevesh për qatë sen, edhe që është njëri pak zhvillohet edhe e kryon tani pak edhe vetë vetën. Shumë vërtet. Mas një kohë kur i din qëto sene. Po, a e keni shiju dytë njajtat, e kesh ju Alice më shumë, apo urimi e ka shiju më shumë, apo njajt, mas një dalet. Hajde. Hajde, ure. Para se me hi, kështu nuk kum dit as ku pu hi, kështu e kum gjovë Big Brother, përse kum për cilë kërë, në ashtë para 10 vitëm, njerë kum qyrë në Gjermonia, ma nuk kum dit, kështu nuk kum pas shumë djeni për Big Brother, edhe u kom pak keqë, se si jom informu, se kum thonë, hajt veç puhina, për provojna, ndodhë sa ndodhë, edhe jina i pak si pak pregadit, që ajo pak u kom keqë, Alisa, po mdoket ka qenë pak më e përgatitur. Pak më. Unë jam e përgatitur. Alisa ka më shumë, e unë më pak. Edhe toni edhe nuk kena ne shumë se diri sa ambientuet njëri pak vynë një ku pak. E na dy javë që kena ne, ta më njëna ambientu, të në arro me dollë. Amo unë pësoj që ju edhe ju kësha thonë krejtve që kujna të vjenë mund që jam e në Big Brother, me vlerësu shumë njëri që hena të me thonë me vlerësu ekstrem, të më thonë që e njëra atë dhe vjen mundësia me kryu fam, me kryu naj t'i shkat vete, naj biznes me zhvillu jashtë, kur del, të më thonë, është një sen shumë e madhe për dikën atë që më të me hi. E qatë sen, në nuk e kina vlerësu të të veç kina thonë, hajtë, po qatë bëhet, po hi na hira, por ma heret nuk ka posë në Big Brother në Kosovë, edhe ama u konë perfekt, nuk i pipi shman heq. Okej, okay. I keni raportet e mira me ishbanorët që keni qenë shpe, me kënë keni më shumë kontakt? Me kënë kena më shumë që kontakt. Ups. Po, dhe rjetë sociale? Rjetë sociale më shumë që më do këtë kresa, orta, e orta, ona. Ona, okej. Okay. Edhe orta edhe ona, se të është. Okej. Pja, Gjuliana, qëtë ma shumë qikat, abdë një këmë. E së është edhe që kontaktujnë a shumë, po përshamë o për gjithë sen, për gjithë ras, gjithë monë më kontaktujnë, adë në më shkrujnë, ose komentujnë, ose like, edhe ditën e sot dhe qaj e u me të më do këtë. Po, me u po në Prishtinë nuk e keni probleme asë njërin, komentani edhe përshëndetri me gjithë. Ja, gjithë qysh. Me gjithë, okej. Po. Njejtë